Përshëndetje nxënës të dashur. Po vazhdojmë njësinë e radhës në lëndën e kimisë. Pra, orët e kaluara kemi mësuar për hidrokarburet dhe klasifikimin e tyre dhe kemi mësuar edhe për hidrokarburet e ngopura alkanet. Pra, njohuritë që kemi mësuar pra në orët e kaluara, ato do t'i përforcojmë përmes një kuizi. Pra, nxënës të dashur, njësia mësimore është klasifikimi i hidrokarburëve dhe emërtimi i alkaneve. Pra, këto dy njësi kemi mësuar orët e kaluara, sot ne do t'i përforcojmë ato. Pra, nxënës të dashur, pyetja e parë është, formula e përgjithshme e alkaneve është CnH2n, nb CnH2n plus 1, nnc CnH2n plus 2 dhe nnd CnH2n plus 1. Pra, me ndoni nxënës të dashur, cila është formula e përgjithshme e alkaneve? Keni 4 alternativa. Pra, përgjigjja e saktë është nnc CnH2n plus 2. Kalojmë në pyetjen e radhës. Hidrokarburët përmbajnë A. Karbon dhe hidrogen, B. Karbon dhe azot, C. Oksigen dhe hidrogen, dhe nd. Oksigen dhe azot. Pra, nxënës të dashur, në orët e kaluara kemi mësuar për hidrokarburët dhe kemi thënë që i përmbajnë dy elemente. E cilat ato janë ato elemente cilat i përmbajnë hidrokarburët? Pra, mendoni. Pra, përgjigja e sakt është nën A përmbajnë pra karbon dhe hidrogen. Shkojmë me pyetjen e radhës. Si quhet alkani që përmban 6 atome të karbonit? Nën A është propan, B heksan, C butan dhe D etan. Pra, mendoni nxënës, si quhet përfaqësuesi që i alkanëve pra që përmban 6 atome të karbonit? Mendoni. Pra, përgjigja e saktë është nën B heksan. Pra, kur përfaqësuesi me 6 atome të karbonit i alkanit, pra quhet heksan. Pra, pyetja e radhës është, formula e oktanit është nën A C8H10, nën B C5H12, nën C C2H6 dhe nën D C8H18. Pra, nxënës së dashur, mendoni, formula e oktanit, cila është, kemi pra, këtë rast të kemi oktanin, pra e këna mësu 10 përfaqësuesit e parë, pra, në bazë të formulës përgjithshme e gjendim formulën pra të oktanit, pra formula e oktanit është D C8H18, pasi që atë pra nxënës të dashur, pasi që numri atomit karbonit është 8, bazë formulës e përgjithshme, 2N plus 2, 2 erë 8, 16, plus 2, 18, pra formula është C8H18. Pyetja e radhës, grupi ose radikali C3CH2 quhet nën A metil, B propil, C etan dhe D etil. Pra, mendoni, kemi thënë për radikalet alkilike se formohen në qoftë një alkani ja hjekum një atom hidrogeni. Dhe kemi thënë ndryshojnë edhe prapashtesat prej alkanit kur kalën radikal. Pra, përgjigjja e saktë është nd etil. Pra, etanit, ja kemi largu një atom hidrogeni dhe kemi kalu të radikali që prapashtesin për anemer il. Pra, pyetja e radhës së dashur është se alkanet janë hidrokarbure të pangopur në molekulat e të cila atomet të karbonit me zveti janë të lidhura me lidhje një fishe. Pra, nxënës të dashur, mendoni, a është ky pohim i sakt? A është e vërtet, pra, apo e gabuar pohimi? Sepse alkanet, pra, kemi thënë që janë hidrokarbure, po cilë lloj hidrokarbure? Shkuadër kur kemi ndo, pra, është e gabuar, pra, përgjigja e sakt është nën B e gabuar, sepse pohimi po thotë që është hidrokarbure të pangopura, kurse alkanet janë hidrokarbure të ngopura. Në hidrokarburët alifatike të pangopura bëjmë pjesë alkanët, pastaj kemi benzenin, cikloalkanët dhe alkenin. Pra, mendoni nxënës së dashur, të cilat pra bëjmë pjesë, pra cilat hidrokarburën, kuadrë të hidrokarburët alifatike të pangopura. Mendoni, keni 4 alternativa.
Pra përgjigja e saktë është alkenet, pra kemi thënë se hidrokarburët alifatike bën pjesë alkenet, alkinet dhe alkadienet. Pastaj vazhdojmë me pyetjen e radhës. Kemi një emërtim, pra emërtoni komponimin e mëposhtëm sipas sistemit ju pak. Pra mendoni bazë rregulla që kemi mësuar në zonë së dashur dhe emërtojmë këto komponime. Pra mendoni pra kemi një alkan edhe në bazë sistemit ju pak, në bazë rregulla që kemi mësuar dhe bëjmë emërtimin. Pra emërtimi për këtë alkan është etil 4 metil 2 heksan. Pra numërimin kemi filluar nga ana e majt për shkak se degëzimi është më afër anës së majt. Kemi numëruar vargun më të gjatë, vargu më i gjatë është 6 atome të karbonit. Edhe kemi pra siç përshëni, edhe janë dy grupe radikale, është etili dhe metili. Kemi vendosur etil përpara metilit, pra në bazë alfabetit E ja vjen përpara mës. Etil 4, 4 për shkak se është në pozitën e 4 të atomit të karbonit dhe metil 2 për shkak se është bërë degëzimin në pozitën numër 2 të atomit të karbonit dhe heksan pasi që kemi 6 atome të karbonit. Cila është formula molekulare e alkanit që përmban 5 atome karboni? Pra mendoni, zënës të dashur, bazë formulës së përgjithshme që kemi mësuar për alkanet edhe gjejmë edhe formulën molekulare të alkanit. Këtë rast pra i kemi 5 atome të karbonit, pra eni është barabar me 5. Pra mendoni, pra përgjigje e sakt është, pra C5H12, se formula e përgjishme e CN2N plus 2, bëjmë zëvendësimi ku ka e me numërin 5, pasi që janë 5 atomet karbonit dhe delë se C5H12. Pyetja radhës, dalloni llojet e atomeve të karbonit në komponimin e mëposhtëm. Pra, kemi këtë komponim, edhe mi dallu për secilin atom të karbonit, çfarë atomi të karbonit është, me sa në bazë është atom, është karboni atom primar, sekundar apo terciar, kuaternar. Pra, mendoni se varësisht me sa atomet karbonit janë lidhur, aq edhe i emërtojmë karbonat. Pra, përgjigja saktë është atë atomi i parë është primar, për shkak se është i lidhur vetëm me një atom tjetër. Pastaj kemi atomin tjetër është kuaternar ose katërsor, pra sepse është i rrethuar me 4 atome të tjera të karbonit. Pastaj tjetri është primar, për shkak se është i lidhur edhe ky vetëm me një karbon. Edhe atomi tjetër, pra që radikali është i lidhur vetëm me një atom, është pra primar ose parsor. Pastaj e kemi atomin tjetër të karbonit. Ky është i lidhur me dy atomet të karbonit, themi se është sekondar ose dytësor. Edhe atomi tjetër i karbonit, pra është dytësor, se është i lidhur me dy karbona. Edhe në fund e kemi karbonin primar për shkak se është i lidhur me një atom të karbonit. Pra nxënës së dashur, kaq për këtë quiz, pra mendoj që keni mësuar, i keni përforcuar njohuritë e mësimeve të kaluar përmes këtyre pyetjeve. Dhe deri në takimin e radhës, ju dëshiroj shëndet dhe suksese.